E fundit, në Shqipëri do të legalizohet hashashi, konfirmohet nga Edi Rama. Mos harroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania. Tek ne do të ndiqni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Janë paraqitur ditën e sotme rezultatet e këshillimit kombëtar kryetësor, i cili përmbante 12 pyetje dhe kërkonte mendimin e shqiptarëve për tema të ndryshme. Një nga pyetjet që përfshinte kë këshillim kombëtar ishte edhe nëse duhej legalizuar kanabisi, hashashi, për arsye mjekësore në Shqipëri. Dhe rezultati përfundimtar për këtë pyetje ishte: duhet legalizuar 308.992 vota. Jo, nuk duhet legalizuar 148.092 vota. Nuk e di 51.051 vota. Nisur nga kjo, do të thotë që shumë shpejt në Shqipëri do të kemi legalizimin e kanabisit dhe këtë e pohoi dhe vetë kryeministri Rama. Edi Rama tha, absolutisht që do të legalizojmë kanabisin për arsye mjekësore dhe do të hapim edhe një front të ri pune. Çfarë kanë thënë qytetarët do të bëhet dhe kjo nuk ka nevojë për diskutim dhe kjo do të ndodhë shumë shpejt. Falenderojmë për mbështetjen Money Music Entertainment, kompania audiofilmike më profesionale në vend. Dhe okazion.com.al, faqja njoftimeve më e madhe në rajon.